Skapi sot funksionon në mënyrë absolute, identike me hetuesin e sigurimit shtetit. Po pse thoni ju? Më haptas, sepse merë përsi për të shkruaj kushtetutën. Do mirë vesh dora dorës, ftyrën më të zezë, më të shëmtur, të skapit dhe të disa përfaqësuesve të drejtësisë së re. Do ndigjoni gjëra që dalin jashtë çdo imagjinate. Pas konferencës së Sali Berishës, reagoi Këshilli Lartë Gjyqësor, që i cilësoi deklaratat e tij ndaj gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë të pajustifikuara. Këshilli thotë se kjo përbën një sulm ndaj gjyqtarëve për shkak të detyrës, duke synuar intimidimin, kërcënimin dhe ndikimin e palishëm të tyre nëpërmjet përndjekjes mediatike. Njëkohësisht, Këshilli Lartë Gjyqësor vlerëson se këto qëndrime jo vetëm që ndikojnë negativisht në besimin e publikut ndaj pushtetit gjyqësor, por dhe krijojnë imazhin e gabuar mbi veprimtarinë e gjyqtarëve gjatë ushtrimit të detyrës, me synimin për t'i detyruar ata të japin vendime në kundërshtim me parimet e pavarësisë së paanësisë, thuhet në deklaratën e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Këshilli Lartë Gjyqësor fton të gjithë aktorët të respektojnë gjyqtarët dhe impenjimin e tyre në forcimin e shtetit të së drejtës.